Presidenti Meta humbet të ruan pas përplasjes fizike me policin lëshon paralajmërimin e fort. Presidenti Ilir Meta e ka quajtur kërcënim të drejtë për drejtë ndaj policisë së shtetit dhe asaj bashkjake në deklaratën që bëri sot nga zyra e FRD-s. E konsideroi si një përpjekje për të realizuar një grusht shteti. Të sjellësh një parti e zyrtare opozitare me njëherë pasi nënshkruan një marrëveshje me Partinë Demokratike për të marrë pjesë në zgjedhje. Të sjellësh një shkresë të tillë as vul dhe as emër titullari, as numër protokolli, por vetëm për të dhunuar fizikisht dhe fizikisht çdo forcë opozitare që synonin të konkurrojnë në zgjedhje. Kjo është bashkiband, është tepër irrituese. Është paralajmërim për qytetarët për përpjekjet mafioze për të vendosur në procesin zgjedhor. I bëj thirrje opozitës të zgjohej dhe të mos lejojë më prekje të rregullave të garës, se do të jetë tepër vonë. Jam pas telefonatës së shehut. Jam këtu pas telefonatës së shehut, po kaloja këtu rastësisht. Ju e pat se si dhunohet krehu i FRD-s Tiranë. Po ju paralajmëroj edhe një herë, zbatoni ligjet, mos përfundoni si policat e Mubarakut në këpucët e popullit. Kaq, ti e di shumë mirë çfarë ke bërë me firma, mos ju bind me urdhrave të të çmendurit, se do të nxjerr kartelën e të sëmurit psikik. I them kryepalatës së bashkisë band se çfarë ka bërë me firmat. Mos ju bind me urdhrave të të çmendurit, se ai do të nxjerr kartelën në 25 prill apo më para. Tha Meta pas përplasjes.